Meta fajtor për kriminalitetin, kryemadhi bën deklaratën e fort. Kjo ishte marrëveshja e tij me Ramën. Për situatën në të cilën ndodhet vendi dhe krimi organizuar në Shqipëri, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi bën përgjegjës dhe bashkëshortin e saj presidentin Ilir Meta. E ftuar në një studio televizive, Kryemadhi ka deklaruar se Meta do të mbajë përgjegjësi për të gjitha veprimet dhe mosveprimet e tij. Gabimi më i madh i LSI-s dhe Ilir Metës është marrëveshja me Edi Ramën si individ, sepse Edi Rama duket hapur që ishte përfaqësuesi i Ndragetës në Shqipëri. Mesazhi i Edi Ramës me Nën Feriden, që u fut në burg sepse mbrojti nipat e saj për kanabizimin, ishte mesazhi më i qartë për të gjithë grupet kriminale shqiptare brenda dhe jashtë, që ky do të ishte avokati mbrojtës dhe përfaqësuesi shpirtëror, financiar dhe politik i grupeve kriminale. Tani, jam unë kryetare partisë, nuk është Ilir Meta, që për hir të stabilitetit ka krijuar stabilitet të krimit të organizuar dhe instalim të tyre. Do të mbajmë përgjegjësi për atë që kam bërë, sepse ai me mosveprimin e tij ndaj instalimit të këtij krimi ka sjell që shqiptarët janë edhe më të varfër. Kanë ikur 500.000 shqiptar, që si bëhet vonë gjë njeriu pse kanë ikur. Dhe do të ikin edhe të tjerë akoma dhe më shumë nëse do të vazhdojmë me këtë rrugë. Përgjegjësia politike jo vetëm e Ilir Metës, por edhe Sali Berishës me marrëveshjen e 2008-s, që ka sjell këtë sistem ku jemi ne sot, dhe përgjegjësia e Ilir Metës që besoi verbër dy ambasador që luajtën për të marrë dhe menaxhuar paratë e BE-s, që ishin buxhet për sistemin e drejtësisë shqiptare, sepse sot paratë e BE-s që ishin për specialistët shqiptar të drejtësisë, i marrin disa specialistë tjerë që nuk e di se për çfarë dallaveresh bëjmë me vettingun e famshëm me 7 standarde, ka thënë ajo. Sa i përket kërkesave të opozitës për largimin e Ramës, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim është shprehur se nuk kërkohet një qeveri majorancë opozit, por një qeveri që të garantojë zgjedhje të lira.